Edhe pse është antar i Këshillit Ekzekutiv të VMRO-DPMNE-s, Nikola Popovski mungoi në festën për ditëlindjen e partisë së tij. Popovski ishte afër Gruevskit në ditëlindjen e 26, kurse para dy dite nuk u pa askund. Kryetari i partisë Nikola Gruevski tha se është duke u zhvilluar debat dhe se shumë shpejt do të ketë reforma në parti. E televizioni 21 e pyeti Nikola Popovskin se a do të jetë ai pjesë e partisë edhe pas reformave, por përgjigje nuk pati. Shpjegim për mungesën e tij nuk ishte as bashkëpartiaku Dragan Danev. Nemam takvu informacija. Nikola Popovski možete redovno da go vidite vo pratenichkite klupi vo redovite na VMRO-DPMNE. Kryeministri Zoran Zaev në fjalimin e tij para votimit të qeverisë në kuvend i u drejtua pikërisht Nikola Popovskit, duke i thënë se do të ishte drejtues i mirë i opozitës. Nikola Popovski. Veti deka ke bida dobra, konstruktivna i kritična opozicija. Vi blagodaram za to. Така треба да биде опозицијата. Согласно дискусијата, би биле добар лидер на опозицијата. Popovski është pyetur nga gazetarët se ma mund që pikërisht ai të jetë kryetari i arshëm i VMRO-DPMNE-s, por nuk është përgjigjur konkretisht. Atëko, vetëm tha se informatat të tila kanë për qëllim për qarjen e partis. Në lidhje me atë që më pyetët se a do të bëjmë kryetari i VMRO-DPMNE-s, mund të them se ato informata janë spekulime politike, me qëllim që të formojt një pamje për mos pajtim brenda partijak. Në periudën post zgjedhore në opinion dolen informata se Popovski mund të jetë kryeministër për shkak të popularitetit të dobët të Nikola Gruevski tek ndërkombëtarët. Pasi VMRO-DPMNE dështoi që të formojë qeverinë, emri Nikola Popovskit, Nikola Todorovit dhe i Antonio Miloshovskit u përfolën si pasardhës të Nikola Gruevskit, por ki i fundit ka deklaruar se nuk ka ndërmend të tërhiqet.